Janë 5 gjëra që i bëjnë njëriut shumë mirë në momentet e fundit të jetës. 1. Frika për të kaluarën. 2. Shpresa në Zotin e më. Pra është një moment o vlezën që njëri ju kupton se po këputet, po ikë nga kjo botë. Këtu e tutje nuk ka më vend dhe hapsirë që njëri ju të ketë frikë, po duhet shpresojnë Zotin Xhelel Xhelalu. Nëse ke qenë sinqert me Allahun, nëse i ke bo punë për hirë të Zotit, duhet me nësh mirë për Zotit. Pse? Pyetje shumë e thjeshtë. Me të ardhë njëri në shtëpi, o vllajmë që se ke asnjë gjë. Të erdhi në shtëpi. Hap derën, të erdhi dikush, tha, a ka bojrum për sonte? Çfarë do i thosh? Mirë se erdhi, hajde bojrum, diçka më tjetër tjetër. Nëse ky që troket në derë është dikush që ti e njeh, më merr që kujdesi jot ndaj ti do të jetë edhe më i madh. Po nëse është një i afërm, nëse është një që ti e do fort, kujdesi do të jetë më ekstrem apo ndaj ti. Kështu që nuk ka vend në momentet e fundit të jetës, sidomos atë ditën e fundit, që njëri të ketë më frikë. Vetëm mendon një pse, sepse nuk duhet më menu keq për Zotin. Si mund ta trajtoj Allahu mikun e vet, mysafirin e vet, dhe dashmin e vet? Ky njeri sot po ikën nga një botë në një botë tjetër. Është njësoj sikur thosh për shembull, lindi fëmia nga barku i nonës dhe ra në zjarr ose ra në ujë të nxehtë ose një të lindë, një të avra për shemë. Së është normale. Mund ndodhi, po nuk është normale. Nuk ndodhë kështu, faktikisht. Pse se prindir, kur presin një fëmijë, qarë bëjnë? I bëjnë gjitha i zmetë, gjitha përgatitit, gjitha që kur fëmija kur të vi, ta mbështjellin, ta majnë ngrohtë, ta fusin ke inkubadori, ca ditë, sa të marrin veten, ku dëgjojnë e tjerë, që përshtatet me botën e re. Sepse ka dalë nga një botë ku çdo gjë e kishte garant. Oksigenin, gjakun, proteinat, vitaminat, kalciumin, hekurin, çdo gjë i vinte, oksigeni, çdo gjë, jetë më të mrekullueshme se ka fëmia mbarku nës nuk ka. Ç'a bën prindër para se të vi fëmia? Përgatiten. Allahu xhelal xhelal para se të shkoj robi i ti nga burgu i trupit në miqësinë Allahu xhelal xhelal, padyshim që Allahu xhelal xhelal ja përgatit gjërat shumë mirë. Prandaj kanë thënë 1, frika, 2, shpresa, 3, dashuria, 4, të menduarit mirë për Zotin. Për këtë arsye vjen e pesta që thotë njerëzit e mirë rreth e përqark personit. Që do thotë, ata njerëz që rrinë afër njeriu që është duke dhënë shpirt duhet të jenë njerëz të mirë. Dhe nuk mjafton afrimiteti dhe dashuria për të qenë afër të vdekurit. Se çfarë ndodh në herë, njerëzit e dashur nuk e majnë veten. Dhe çfarë bëjnë, shpërthejnë qara, shfaqin mërzitje. Dhe kjo nuk e bën të vdekurin të reflektoj pozitivisht për atë që po pret, për atë që po vjen. Po preket edhe ai, fillon edhe qanë, edhe ai bëhet edhe ai keq ose hutohet, ndërkohë që ai duhet angazhohet me dy gjona. 1. La ilaha illallah. 2. Ti kujtohen punët më të mira që ai ka bën. Për shumë ka boj i gjami, ti kujtohet ajo gjamia. Ka hapi pusë një vend, ti kujtohet ajo pusë. Ka shtyp një libër, ka botu një libër, ti kujtohet libri. Qërë ka boj i vepat mija, ti kujtohet në atë momentin. Që edhe nësa i ka atë prapa komat pjesën e frikës më shumë, që ti hapet dera e kujt e mshirës, shpresës, dhe të menduarit njërë për Allahun Xhelel Xhelalu. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, mos të ndroj jetë ndo njëri për jush, vetëm se duke menduar mirë për Allahun. Mos t'i vi vdekja ndonjërit për jush, vetëm se duke menduar mirë për Allahun Xhelel Xhelaluhu. Men ahabba liqa Allahi, ahabba Allahu liqa'ahu, wa men kariha liqa Allahi, kariha Allahu liqa'ahu. Ai njeri që e don takimin me Allahun, edhe Allahu e don takimin me të. Ai njeri që e urren takimin me Allahun, e urren Allahu takimin me të. Tha Aisha, radhiyallahu ta'ala anha, pejgamberi i Zotit, po ku ka njeri që s'urren vdekjen? Tha Aisha, Allahu Xhelel Xhelalu në momentet e fundit të jetës njeriut ja jep mundësitë për t'i parë gjërat. E kur sheh besimtari se çfarë ka përgatitur Zoti për të, don takimin me Allahun. Por derisa të vinë atë moment, duhet që ata që rrinë pranë ti të jenë shumë kujdesshëm në këshilla, do të jenë shumë të kujdesshëm në kujtimin e tij për veprat e mira dhe në kujtimin e tij për shahadet dhe për të menduar mirë për Allahun Xhelel Xhelalu.